të marrë disa informacione sa i takon protestës thirrur përpara Bashkisë së Tiranës ditën e sotme, këtë pasdite ku në fakt duhet të thënë ka pasur edhe disa thirrje nga ana e policisë drejtuar organizatorëve. Sara do të na jap informacionet sa i takon orës, kohës që kanë marrë leje protestuesit për të protestuar përpara Bashkisë së Tiranës, por dhe mesazhin e policisë së shtetit. Po Sara. Të përshëndes, Sidorela, pikërisht ditën e sotme, e cila organizohet edhe protesta e radhës, më konkretisht protesta e 5 e opozitës në bashkëpunim me Aleancën për mbrojtjen e teatrit para Bashkisë së Tiranës në orën 16:30 minuta, kohë e cila përkon edhe me nisjen e mbledhjes së Këshillit Bashkiak. Ditën e sotme, organizatorët e kësaj proteste kanë kërkuar nga policia e Tiranës 4 orë leje, duke nisur nga ora 16:00 deri në orën 20:00. Pikërisht ditën e sotme do të mbahet edhe kjo protest para Bashkisë së Tiranës dhe bëhet me dije se duke nisur nga ora 16:00 do të bllokohet edhe sa i përket pjesës së bulevardit para Bashkisë së Tiranës e gjithë qarkullimi i automjeteve dhe pikërisht policia ju bën thirrje të gjithë drejtuesve të mjeteve që të zgjedhin rrugë të tjera alternative në mënyrë që të mos krijohet edhe trafik në këtë orar, pra më konkretisht në orën 16:00 ku do të bëhet edhe bllokimi i rrugës. Sa i përket forcave të policisë bëhet me dije se janë në rreth 350 forca të rendit, forcat e ndërhyrjes së shpejt, forcat Shqiponia, ku në fakt, siç kemi parë në 4 protestat të mëparshme, krijohet një kordon policie në perimetrin e Bashkisë së Tiranës, e në rast se do të jetë nevoja më pas bëhet edhe ndërhyrja forcave të ndërhyrjes së shpejt apo forcave Shqiponia, ku krahasuar edhe me protestën e fundit kemi parë në momentin që protestuesit kanë hedhur Molotov në drejtim të Bashkisë, menjëherë është bërë ndërhyrja përmes forcave Shqiponia. Mbetet për të parë se si do të jetë kjo protest e ditës së sotme e thirrur nga opozita, e cila edhe një herë theksoi leja është marrë nga ora 16:00 deri në orën 20:00 dhe ndërkohë nga ana tjetër policia ju ka bërë thirrje të gjithë protestuesve, ku në fakt duke nisur nga protestat e shkuara janë evidentuar raste kur protestuesit kanë kundërshtuar punonjësit e policisë apo kanë hedhur në drejtim të Bashkisë Molotov dhe lëndë të tjera plasëse pirotehnike dhe pikërisht më njëherë është bërë edhe ndërhyrja nga ana e uniformave blu. Gjithashtu nga ana tjetër drejtoria vendore e policisë së Tiranës ju bën thirrje organizuesve, protestuesve po ashtu të gjithë atyre që do të marrin pjesë ditën e sotme në tubim që të distancohen nga aktet e dhunës, pasi në të kundërt, në rast se do të ketë dhunë, më njëherë do të ndërhyjë përmes shoqërimeve të tyre ku në fakt kemi pasur edhe në protestat e shkuara, ndërkohë do doja të ndalesha gjithashtu edhe në një vendim të ditës së sotme të gjykatës së Tiranës sa i përket dy protestuesve të cilët kanë qenë arrestuar më herët në protestat e shkuara, ku bëhet fjalë pikërisht për shtetasin Ahmet Maja dhe Lulzim Nela, të cilët ditën së sotme janë liruar me një vendim të gjykatës së Tiranës pasi ishin ndaluar në protestat e fundit para Bashkisë së Tiranës dhe ndërkohë të dy do të shoqërohen me masën ndalimi pjesëmarrjes në protesta e tubime, gjithashtu edhe detyrim paraqitja. E kuptoj qartë. Megjithatë, të lutem, nëse mund të më shpjegosh diçka, këta protestues nuk u lejohet më të marrin pjesë në për tubime, që do të thotë një akt i përsëritur do të agravonte situatën e tyre. Saktësisht ajo çfarë ju that në studio Sidorela, që këta pikërisht ta dy protestues, shtetasit Ahmet Maja dhe Lulzim Nela, të cilët ditën e sotme janë liruar nga gjykata e Tiranës, nuk kanë të drejtë që të marrin pjesë në protestat e tjera. Në rast se ata do të gjenden nga ana efektive të policisë në protestat apo në tubimet, të cilat janë tashmë të përsëritura pothuajse pas çdo jave nga ana e opozitës, do të ketë një masë shtrënguese ndaj tyre. Numri i forcave policore ndoshta ajo fiks, por do tjeti barabart me atë që ka qënë edhe në protestat e zhvilluara më herët, në 4 protestat e para, apo ka një loj, po themi, mobilizimi më të lartë këtë herë? Bëhet fjalë për të njëjti numër të forcave blu të kryeqytetit, të cilat edhe ditën e sotme do të garantojnë sigurinë dhe rendin sa i përket kësaj proteste, ku siç e kemi parë edhe në protestat e shkuar do jetë një perimetër i vendosur
para bashkisë të Tiranës, e ndërsa në vjen e parë në kordonin e policisë do të jenë të vendosur forcat e rendit, ndërsa pas institucionit do qëndrojnë gjithnjë forcat shqiponja dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë, dhe në rast se do të ketë incidenta apo përplasje, siç kemi pasur të paktën në protestat të shkuara, menjëherë do të bëhet edhe ndërhyrja e këtyre efektive të fundit, të cilat përmenda pak më herët, të forcave shqiponja dhe të ndërhyrjes së shpejtë, por mbetet për të parë se si do të shkojë edhe kjo protestë ditën e sotme, nëse do kemi momente tensioni mes protestuesve dhe uniformave blu, pasi edhe në protestën e fundit kemi parë që protestuesit, pavarësisht perimetri që ishte vendosur nga ana uniformave blu, kanë tentuar të futen në ambientet e bashkisë të Tiranës, dhe ndoshta edhe duke u nisur pasi ditën e sotme, jo rastësisht, ata kanë zgjedhur që kjo protestë mbahet në orën 16:30, ku do zhvillohet edhe mbledhja e këshillit bashkiak, do të ketë ndoshta tentativa sërish për të futur në ambientet e bashkisë të Këshilltarët bashkiak që janë aty si përfaqësues të opozitës, në të tilla raste bllokohet hyrja kryesore dhe ata kërkojnë, ndoshta me të drejtën e tyre, në fakt janë pjesa e asaj mbledhje dhe të futen në ambientet e brendshme, gjë që pengohet nga policia e shtetit. Çiko, Sara, për të ndalur tek një çështje tjetër, se kam përshtypjen në vim, ndoshta edhe në momentin që do nis protesta do jetë pasqyrimi më i qartë i asaj që pritet të ndodhë. Jam shumë kurioze, prokuroria e Tiranës ka sekuestruar një pasuri me vlerë mbi 500.000 euro të një shtetase polake. Cila është historia pas kësaj? Sa i përket vendimit që ka marrë ditën e sotme prokuroria e Tiranës për vendosjen në sekuestro preventive të një shtetase polake në Shqipëri, bëhet me dije se është pikërisht shtetasja Anna Morgenstern, për cilën ndaj saj rëndon akuza e pastrimit të produkteve të veprës penale ose veprimtarisë penale, veprimtarisë kriminale. Anna Morgen është bashkëshortja e Stefan Morgenstern, i cili në fakt është arrestuar në aeroportin e Rinasit më datë 21 gusht të vitit të shkuar, i cili në fakt akuzohet se ka krijuar një skem piramidale në nivel ndërkombëtar, ku në fakt janë të përfshirë disa persona së bashku dhe kanë arritur të gjenerojnë përmes kësaj skeme piramidale një shumë prej 28 milion eurosh. Ndërkohë pikërisht Stefan Morgenstern, bashkëshorti i Anna Morgenstern, është një person i cili tashmë është në kërkim nga ana e i cili kërkohet për t'u ekstraduar nga Korea e Jugut dhe Polonia, dhe ekziston dyshimi arsyeshëm se ky shtetas ka përfituar shumë të mëdha parash nëpërmjet skemave të mashtrimit, dhe së bashku me bashkëshorën e tij, parat e përfituara nga këto skema mashtrimi, ata kanë vendosur që të investojnë në pasuri të paluajtshme, konkretisht në blerjen e pronave. Dhe gjithashtu, blerjes së pronave janë disa shtetet në cilën ta dy së bashkëshort kanë kryer veprën penale, ku kanë gjithashtu edhe kanë investuar në këto vende, ku ndërkohë ndërto është edhe Dubai, i cili ekziston dyshimi arsyeshëm i mbështetur edhe në provat e administruara gjatë hetimit, se këta dy persona kanë blerë me parat e tyre pikërisht të fituara si pasojë e mashtrimit, duke investuar në shuma të konsiderueshme, që bëhet fjalë për shuma 483.000 euro, 28.000 euro, dhe janë indicie të mjaftueshme nga në organit të akuzës që këto para janë përfituar sipas skemave të mashtrimit. Duke nisur nga hetimet që ka kryer prokuroria e Tiranës, ka vendosur që të vendosë në sekuestro preventive, më konkretisht pasuritë të llojit apartament me një sipërfaqje prej 176 metra katror dhe me vendodhje në Lundër. Një tjetër pasuri për cilën është vendosur nën sekuestro preventive, bëhet fjalë për një lloj garazh me sipërfaqje 13 metër katror në Lundër dhe kap një vlerë prej 11.500 euro. Gjithashtu një tjetër pasuri me sipërfaqje prej 19 metër katror e llojit garazh në Lundër me vlerë 15.500 euro. Këto janë edhe tre pasuritë e sekuestruara në vendin ton, të cilat dyshohet se janë vlerë përmes pastrimit të parave, pra përmes skemës së mashtrimit të çiftit Anna Morgenstern dhe bashkëshortit të saj Stefan Morgenstern edhe në vendin ton. Falenderoj shumë, Sara, për gjithë sqarimin, në fakt, edhe të çështjes së dytë. Faleminderit.